Një 41 vjeçar shqiptar, identiteti të cilit ende nuk është bërë publik, ka mbetur i plagosur në Itali të shtunën në mbrëmje. Sipas mediave vendase, bëhet me dije se ngjarja ka ndodhur rreth orës 8:30 në Vernerin në lagjën Kristo të Alessandria. Deri më tani mësohet se përleshja mes shqiptarëve dhe personave që kanë plagosur ka ndodhur në rrugë, teksa 41 vjeçari ka mundur të shkojë në shtëpi me vështirësi për shkak të plagëve të marra. Ka qenë gruaja e tij ajo e cila ka telefonuar autoritetet dhe ka dërguar bashkëshortin në spital. Para policisë 41 vjeçari nuk ka treguar asnjë detaj si ka ndodhur ngjarja. Nga ana tjetër, autoritetet janë duke punuar intensivisht për zbardhjen e ngjarjes, teksa ngjarja është regjistruar si vrasje e mbetur në tentativë.